Sim. Usted es vendedor. Es mi acción. Y más. De su negocio. Donde el par. Para si no me vende o como te viene. Y han para la ayuda aquí para que se ocurra. Me creo que no me estoy en mi parma. De su negocio. De la acción. De tu rayón. Tu resor. De la salida. Y parte se hace. Y va a ser un periodo de tu etapa. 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 Dhe etapa e dytë është 10. Kemi detyrë shumë të rëndësishme, funksionale, një angazhim total në anën e shërbimit veterinar. Tash i procesi kryer për herë të parë për të frenuar për hapjen e smundjes së vimit. Do bëhet me linjë ajrore, me avion të cilët ngrihen në Kosovë, gjithë territori i qarkut, do të hidhen rreth 18 tableta vaksinale për hektar. Duhet të kemi shpërndarë dhe më përpara fletë dhe palante të informimit në për shkolla, në për shtetin lokal, në për komuna, kek drejtorit pyjore, pra janë sensibilizuar një pasisht edhe femejët shqiptarë, edhe fëmijët të shkolla, nuk duhet të preken me dorë. Këtë du të vazhdojmë gjatë gjithë kohës të sensibilizit, kemi të angazhuar, një kosishtë është përfshirë në këtë projekt edhe shoqata e gjyqtarëve, se pas vaksinimit do të gjuhën velprat, do të vriten, do të merret koka, do të ruhet në kushte teknike, të cilat ne si shërbim veterinar i di, do të dërgohet në Isuf për të përcaktuar mënyrën e marrjes dhe efikasitetin e kësaj vaksine. Është një aksion shumë i rëndësishëm, sa është bëhet për herë të parë, është me shumë interes popullatën, po njëkohësisht është diçka që nxjerr në pa edhe punën tonë për kushtimin tonë si shërbim veterinar edhe këshillimor i qarkut Elbasanit. Për disa gjëra do t'ju shpjegoj përfaqësuesja e projektit Paza, pastaj jeni të lutur që të bëni pyetje dhe do t'ju përgjigjemi sa më shkurt, më konciz dhe sa më shumë punë. Ju falenderojmë zonj dhe jush dhe keni fjalë. Përshëndetje, në Gjina Sulemani, jam ekspert e komunikimit të FASA projekt. Projekt i financuar nga Bashkimi Europian. Tashmë, unë do prezentoj vetëm projektin tonë. Kemi vaksinimi orari të bëjët në Shqipëri. Kemi disa përshkimit të prezentimit. Qëfar është tërbimi? Prandalimit dhe kontrolit. Kemi vaksinimin oral të tërbimit, që ky vaksinim oral ky do bëhet vetëm me shpëndarjen e aeroplanave, ku do jenë të themi 4 aeroplan që do jenë edhe me largësi rreth 500 metra larg njëri tjetrit. Dhe vet avioni ka një sistemi GPS-i, ku në çdo hedhje ajo do lëri të themi një pikë të kuqe mbi hartë dhe ne më pas e shikojmë kur ne i kemi hedhur këto lloj vaksinash dhe ku jo. Dhe në të kundërt, në momentin kur ne e shikojmë kur ne nuk i kemi hedhur në disa vende, më pas të nesme ne shkojmë edhe i hedhim. Kemi aktivitetet kryesore. Kemi shpërndarje e vaksinës. Kemi monitorimin që do bëhet mbas 21 ditëve, së më pas momentin e hedhjes së vaksinës. Vetë dhelprat imunizohen mbas 2 ose 3 javësh. Dhe më pas do bëhet monitorim i tyre, kur në gjuetarët do bëjnë të themi që do kapin 4 dhelpra, rreth të themi 20 km katror. Ne aty, në momentin e kapjes, i qëmë tek Isuvi dhe më pas shkojnë në Maqedoni. Në momentin e kapjes së dhelprave, ne vetë shikojmë të pjesa e dhëmve, sepse dhelpra kur i kap, kapjesën e kafshimit. Dhe tek mukozat e gojës, ngelet vetë vaksina. Por e tëra që ndronë vetëm të pjesa e dhëmbëve që ngelet tetaciklina. Ne aty i shikojmë nëse një dhelpër është e vaksinuar apo jo. Kemi institucionet kryesore dhe pjesëmarrëse. Kemi organizimin dhe menaxhimin, koordinatori kombëtar për tërbimin, kemi programin dhe faktorët kritik. Çfarë është tërbimi? Është një sëmundje virusale.
shpërndahet nëpërmjet kafshimit të kafshëve të infektuara. Është mbajtur në ciklin e kafshëve të egra në Ballkanin Perëndimor. Dhe është mbajtur kryesisht nga veprat e kuqe. Mund të kap njerëzit dhe kafshë shtëpiake është fatal dhe nuk mundet që të trajtohet. Vetë sëmundja e tërbimit ka vetëm dy etapa. Mund të gjejmë dy velpra që mund të jenë të infektuara, por njëra mund të jetë, të themi, dhe me sjellje të çuditshme e qetë, kur themi velpra si natyrë i ka frikë njerëzit ose kafshët e tjera, edhe ajo gjithmonë del gjatë muzgut, dhe më pas kur fillon dita ajo fillon edhe fshihet. Por ajo kjo të themi është vetëm një lloj veçorie ku ne mund që ta dallojmë nëse një velpër është e infektuar dhe nëse jo. Dhe tjetra është kur një velpër është shumë agresive. Faktikisht ka pasur raste, më parë ka qenë rreth 20 raste kur nënt ka qenë për kafsh të ndryshme dhe nënt ka qenë 11 ka qenë kafshë ndryshme dhe 9 ka qenë për të pjesa e qenëve. Kemi pra ndalimit edhe masat e kontrollit. Surveillanca dhe raportimi rasteve të dyshuar në tërbim në kafshë. Kemi programe të kontrollit të tërbimit në kafshët e egra duke përfshirë vaksinimin oral. Kemi programet e vaksinimit për kafshë shtëpiake, kur të themi para në momentin e hedhjes së vaksinave, është e këshillueshme që të themi qenë e shtëpisë ose macet e shtëpisë të mos lënd gjatë atyre kohëve që të dalin. Nuk mund të themi sepse mund të jetë e rrezikshme për qenë, faktikisht kjo është vërtetuar, që nuk ka ndodhur asnjë lloj infektimi në momentin kur një qen e ka ngrën, se vetë qeni ka vetëm edhe një lloj veçorie që në momentin në qoftë se mund që ta hajë vaksinën, qeni nuk e kafshon, por ai vetëm në momentin e kapjes ai vetëm e ka përdin. Dhe në momentin kur e ka përdin, siç e ha, po ashtu edhe e nxjerr. Dhe ndërsa velpra ndryshon, sepse velpra vetë në momentin e kapjes së vaksinës e vetëm thjesht përtypet me gojë. Dhe aty ajo e merë vetëm gjatë kafshimit. Në momentin e hedhjes së vaksinave është duhet të themi çdo njëri tjetër. Po gjithmonë kujdesi është maksim apo dikush tjetër mund ta kapë me dorë, është dhe e kundërta, në momentin e një kafshimi, qoftë edhe nga një, më pas në momentin kur ajo shkon gjatë nervave dhe më nuk ka pasur asnjë lloj rasti. Po duhet ky është një projekt i Bashkimit Evropian dhe disa vende përpara nesh i kanë bërë të tëra këto vaksinë. Emri jot? Elinda. Elinda. Sulejmani. Pasur të themi raste shumë dhe me smundin mi kanë pasur çrregullime, kanë pasur më falni shumë kur më pas çfarë do lloj ilaçe që duhet që të sensibilizohemi, normalisht që të kujdesemi për vetën që është zonë e hapur ose edhe me kompjuter që të shikoni një lloj filmi që është përgatitur nga Pasa Projekt. Thank you.
zanimi in kupuje ti na ju. Zatem je gisam, kako tu arbičkao? Kako su džuvat, umjeri ti ne djel paća, pa kam ne ne priti, še ne priju. Ну, кажется, так. Не проблем, то смотри, и я не буду. Ну, вообще, там еще нечего ставить на суми. Там абонент, там пенсионер, там тебе пьюзи. Ты лай им дур, ты сам бай не ешь. Ну, это шкенцовы. Парай топ-карто, шкенец на него зимнет. До тебе не контакт, до тебе мир информой. Уну так не ебал. Пока не ебал не специфик, гадис, да? Я питам само шо, че са сензибилизован месец, че дали ту река репаве, че ралиш дор, айом ба не ераш такече, са дуа ритуи. Та, безо че му до кепц, а с нилой расти, че му ге биде, че чокта не ти, ниот езе пьеса е чели на сата нерес, че да ти пьет, а това дума е Дичка не дуиша, се все ранише, се не бе, вече вакцина е дома, ще продувам, вече да продължа на случай.